Në bazë të eksperiencës teme psikoterapeutike, shoh që çdo herë ka vështirësi tek njerëzit, me orientu tek psikologu, që me morë një iniciativë për me u trajtu. Dhe në shumicën rasteve, kur vinë klientët në trajtim, ekziston një histori paraprake tyre në të cilën kanë pasur tendenca ose dëshirë nga një kohë shumë e gjatë me kërku një ndihmë psikoterapeutike dhe hapi i fundit është kur nuk kanë gjetë zgjidhje për problemet e tyre. Do të thonë pas një ngarkese një veçore në shumicën rasteve, pastaj morrin një iniciativë si pasojë mungesës së sensibilizimit të njerëzve për rolin edhe për rëndësinë e psikologëve në vetvete. Njerëzit përjetojnë raste të ndryshme, trauma dhe vështirësi gjatë jetës së tyre, ndërsa çdo rast që e ka një efekt më të madh në jetën e tyre apo mund të pasë një ndikim konkret në jetën e tyre është i predispozuar me shkaktuar ankth, stres dhe mendime negative, edhe në shumicën e rasteve pa siguri në jetën e tyre. Kështu që çdo informacion negativ mund të më shkaktojë nxitje të kujtimeve të kaluara negative. Ne jemi popull i dalur nga lufta dhe akoma njerëz të cilët kanë përjetuar luftën e fundit në Kosovë, akoma vazhdojnë me u trajtuar si pasojë traumave që ju kanë shkaktuar në femrinë e tyre. Dhe këto trauma janë aktuale në jetën e njerëzve dhe çdo sulm i tillë është një nxitje dhe një rikthim në traumat e së kaluara apo një reaktivizim i traumave. Kështu që gjallëja e pasigurisë vazhdon me qenë në format të tilla. Domethënë vazhdimisht kemi pasiguri tek njerëzit, edhe tek jetesa e tyre, por edhe tek stabiliteti i mirëqenjes së shëndetit mendor. Të kuptojmë që kërkesa dhe kërkimi i ndihmës së psikologut klinik apo psikologut në përgjithësi nuk është një temë tabu apo nuk duhet të paragjikohet, pasi që marrja e shërbimeve psikologjike është diçka një nevojë esenciale, pasi që sipas statistikave thuhet që 25% e popullsisë së njerëzve vuajnë nga çrregullimet e shëndetit mendor. Dhe të kërkosh ndihmë tek psikologu klinik është ashtu si të kërkosh ndihmë tek mjeku apo te doktori në momente kur na vjen e grip, ashtu sikur kemi nevojë të mbijetojmë në gjërat vështirësive fizike, njerëz ka nevojë të mbijetojnë edhe në trauma apo në sfida psikologjike, pasi që të kërkuarit ndihmë është një hap drejt zhvillimit të tyre individual dhe personal. Roli i psikologut klinik është një rol i ri, edhe kërkon mbështetje nga të gjithë njerëzit, pasi që të ndihmuar dhe kuptuarit e jetës në vetvete dhe të kuptuarit e vetes tonë, të brendshme, të emocioneve, të mendimeve dhe të cilës tonë, është një hap drejt lumturisë tonë. Kështu që le të kërkojnë njerëzit ndihmë për shkak se është një hap drejt lumturisë dhe një hap drejt vetes së tyre, më të fortë dhe më të mirë.